Kolegji Universitar Logos. Tek ne ju mund të studioni në programe bachelor dhe master që garantojnë një punësim të afërt. Stafi ynë përbëhet nga pedagog me grada shkencore dhe tituj akademik. Ejani studioni në mjedise komode dhe laborator bashkohor në bibliotekën tonë që është edhe online, si dhe një palestër moderne vetëm për studentët tanë. Tarifat tona janë të pakonkurueshme. Përfitoni edhe nga bursat tona për studentët excellent dhe në nevojë. Për më shumë informacion, ejani na vizitoni. Kolegji Universitar Logos ndërton themelet e jetës.